bëhet fjalë për Ibrahim Kodrën, muzikanti, suonatore, është kjo vepër e cila është nënshkruar së bashku me titullin edhe nga pas. Telajos është një vepër vaj në pëlhur, për masat i keni në ekranin tuaj, 80-60 cm me çmimi fillestar 6000 euro. Në fakt, Ibrahim Kodrën, ne kemi edhe disa materiale mbulim që të regojnë në fakt publikimin e kësaj vepër. Është një vepër e publikuar, që do të thotë është një vepër, sigurisht përveç anës certifikuar edhe gjithë elementëve të tjerë të një arnkandi serioz, është njëkohësisht edhe një vepër e publikuar në media. Ndërkohë, Ibrahim Kodrën, ne jo shumë larg folëm në program për të personalitet të artit shqiptar dhe jo vetëm. Kto që është i kërkuar shumë nga audienca. Patjetër. Prandaj e risollëm. Po. Por edhe me një vepër të pak më ndryshe se para, si gjithmonë në kuadrin e Penelatës edhe stilit të Ibrahim Kodrës. Adi, ja ky kolor, e quajtë artist në zetar herë në parë. Po, dhe kemi cituar gjithashtu poetin e madh Paul Éluard, i cili përsëri kemi një nga citimet e tij, ku Kodra i duket si thua fillesa e qytetërimit të ri, pra. Mendoj që është një post-kubist, apo i fundit të post-kubistëve, ashtu siç e nënvizojnë edhe shumë studios, apo intelektual që kanë bashketuar me të. Dhe Kodra në këtë pikturë të fundit të periudës së jetës së tij, sepse është shumë e rëndësishme që edhe publiku të kuptojë, domethënë nuancat e jetës artistike, po dhe nuancat e jetës jetësore, sintetizon absolutisht atë kubizëm i cili në fakt është shumë i veçantë për sa i përket gjithë kubizëve të periudës së Rrymës së Parë dhe në vazhdimsi, sepse ka një situatë gjeometrike shumë interesante jetona, e cila gjithmonë ka rënjët tona kombëtare. Po të vëshre edhe në këtë rast të ndjen ato kostumet tona, pavarësisht që janë të abstraguara në përmjet formave gjeometrike, ngjyrat e ndezura dhe të forta që pa dyshim na çojnë përsëri. Pra ka një nënshtrezim të jashtëzakonshëm, domethënë të kulturës tonë, që vjen në përmjet situatave të abstraguara, por mbi të gjitha edhe në përmjet elementve, do më thënë si që është muzikaliteti. Në këtë rast a i për shumull është marë shumë me elementin e muzikës i cili prapë vjen në forma metaforike. Kjo i nëzirë disa lojë muzikantë, kjo duhet jetë me qëfar është kjo muzikantin? Tu përsëri jemi të kinudo. Jo, e kuptoj, po çfarë është instrumenti që mban në dorë? Është një mandolin. Mandolin, pra në këtë është muzikant me mandolin, muzikanti me fyell, muzikanti me kitarë. Gjithmonë ka element vegla muzikore arkaike. Në një farë mënyre këto janë gjëra që shquajnë shumë, si thua, edhe atë qëndrimin e tij artistik dhe mesazhin e tij artistik. Shumë i bukur ky detaj që po shohim. Gjithashtu, një element i cili është shumë interesant është forma si ai ndërton portretin, forma si ai duket në përmjet një situate, si që tham, një lloj estetike arkaike të vizatimit, që të qonë, do më thënë, të futë thellë në ko, por dhe të një lloj modernizmi të jashtëzakonshëm. Për çfarë arsye? Për një arsye sepse, jo vetëm që ka eksploruar mirë periudën e kubizmit, por sot ne thamë që edhe ky artisti paraprim fenomeneve duket pak si forma robotike. Pra, ky elementi robotik që e ka në si nuancë, do më thënë, dhe si filtra autori, na sjell tek bashkësia jonë. Arti është pararoj dhe pa dyshim që Kodra për kohën e tij ka qenë një pararoj. Avangard si artist. Nuk e di nëse kemi dhe tablon nga mbrapa, Alfredo, që t'ja tregojmë publikut në përmjet fotografis, i ako jemi, perfekt. Pa tjetër që ka të bëjë shumë, elementi, si që në pjesën e parë të pikturës që është elementi i firmës dhe i gjithë shenjës, do më thënë, të autorsis, po dhe pjesë e pas me shumë e rëndësishme, ashtu si në ankandet e botës, e një që edhe artkandit vazhdo në të heci në tjetër. Pa tjetër. Nuk e di nëse i nëzorëm dhe elementet kur vepra ishte e publikuar në disa nga gazetat e kohës, nëse kemi, nëse do publikohen shumë shpejt në faqën tonë të Instagramit topchannel.artkand, aty ku do të publikohen të gjitha veprat që ne kemi përzjedhur për këtë episod 135,
Po, ja, këtu jemi. Në fakt, kjo është një vepër që ne kemi nxjerrë dhe kemi shitur në programin ton. Edhe kjo një variant e muzikantit. Në tërsi janë shitur veprat e Kobrës. Me vlerën 7000 euro, mbaj mend shumë. Kjo është një nga punët më të rëndësishme, luftëtarët e paqes. Ka metafora, domethënë për shembull, ka metafora shumë të mëdha edhe tek titujt, qyteti ideal. Për shembull, është një titull Shqipëria fantastike. Fantastike. Domethënë këto janë titujt të cilët e shënjojnë shumë mirë artistin në marrëdhënie gjithmonë edhe me Shqipërinë, se ka jetuar në Europë, po gjithmonë Shqipëria ka qenë në zemrën e tij. Ja, këtë po kërkoja. Faleminderit shumë. Këtë po kërkoja dhe shohim sepse duhet të jenë disa në fakt fotografi që e parashtrojnë edhe më mirë këtë pjesë, pra janë disa në shkrimet të Kodrës, detaj shumë i rëndësishëm. Po ja, Kodra vet duke pikturuar disa nga telajot e veta dhe patjetër me këtë shprehinë e vet, shumë mirë. Më vjen mirë se këto ishin materiale ekskluzive dhe doja ti kishim për publikun. Ndërhojmë tablo.